A jeni gati për eventin më të madh të teknologjisë që ka ndodhur ndonjëherë në Tiranë? Act Now të sjell në Tiranë një konferencë që përqendrohet te sfidat reale të teknologjisë sot, duke bashkuar vizione që frymëzojnë dhe nxisin bashkëpunime të reja. Në konferencë do të ketë fjalime, panele diskutimi, një sfidë kibernetike dhe në mbrëmje një ceremoni shik që do të vlerësojë inovacionet më me impakt, ku fituesi i çmimit Grand Prize do të shpërblehet me 50.000 euro. Ajo çfarë e bën më të veçantë këtë event është lista e folësve, të cilët vinë nga disa prej kompanive më të mëdha teknologjike në botë. Nga çfarë është zbuluar deri tani, në skenën e Act Now do të ngjiten përfaqësues të Microsoft, IBM, Checkpoint, Oracle e të tjerë. Kjo do të jetë një mundësi fantastike për të mësuar vizionin e atyre që po sjellin ndryshime reale në këtë industri për dekadën e ardhshme. Përfaqësues nga institucionet shtetërore do të ndajnë vizionin e tyre për rrugën drejt Shqipërisë digjitale, ndërsa investitorë ndërkombëtar do të jenë të pranishëm për të folur mbi kapitalin dhe investimet në rajon. Dhe më e bukura është që gjithçka ndodh pikërisht këtu, në Tiranë. Geek Room do të jetë aty për ta ndjekur nga afër, kështu që na ndiqni në rrjetet tona sociale.